Shefja e politikës i jashtme të bashkimit evropian, Federica Mogherini, do të ndërmjetësoj të enjëtën më 31 gusht takimin e radhës ndërmjet presidentit të Kosovës Hashim Thaqi dhe presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić. Mogherini tha se të dy presidentët do të shkëmbejnë pikpamjet mbi vazhdimin e bisedimeve për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, pas pajtimit të tyre në muajin korrik që të fillojnë përgatitjet për një fazë të re të bisedimeve. Këshilltari i presidentit Thaqi, Ardian Arifaj, bën të ditur se në takimin me presidentin e Serbisë Vučić, presidenti Thaqi do të bisedoj për normalizimin, por edhe ndërtimin e marrëdhënieve mes dy shteteve, Kosovës dhe Serbisë. Do të bisedohet për implementimin e marrëveshjeve të arritura deri tani, por ajo që është më e rëndësishme do të bisedohet në fakt edhe për të ardhmen e vetë këtij procesi. Vetë presidenti Thaqi ka më shumë se një vit që kërkon që i tërë procesi dialogut të marrë një energji tjetër, një dinamik tjetër, edhe mbi gjitha një kualitet tjetër, pra të kthehet në një proces të mirë fillt, jo vetëm për normalizim, por edhe për ndërtim të marrëdhënieve të mira ndërfqinësore, edhe për njohje dhe pajtim mes dy shteteve. Nga ana tjetër, deputeti i vetëvendosjes Recep Selimi thot se presidenti Thaqi po e mban peng pavarësinë e Kosovës, duke qenë në varësi të bisedimeve me Serbinë. Sipas tij, këto bisedime nuk do duhet të ndodhnin fare. Dhe ndryshimi i profilit të bisedimeve nga nivel ministrash në nivel presidentash, duke që bisedimet me Serbinë dhe negociatat me Serbinë i konsiderojnë si specialitet të vetin. Kjo po vazhdo të jetë shumë e dëmshme për politikë bërë në Kosovë, po vazhdojnë tjetë shumë e dëmshme për Kosovën, referuar dhe gjitha marveshjeve që i kanë arritur dhe i kanë sponsorizuar këta dy persona, Vučići dhe Thaqi, e dikur Dashiqi dhe Thaqi, po duket tash në sheshazi se janë marveshje në dëmë të Kosovës e në favor të Serbisë. Zatën të gjitha marveshje dhe me tani janë në dispërputhje me normat kushtetuse të Kosovës, sepse në të kundërte nuk do të nënshkruan të asnja Serbia, si që po i nënshkruan Kosova në dëmë të kushtetuse saj. Në PDK, LDK, AK dhe Nisma për Kosovën gjatë ditës nuk e komentuan paralajmërimin e takimit të së enjëtës Thaqi Vučić. Ndërsa deputeti i Alternativës Mimoza Kusari Lila këtë takim e quajti mënyrë e njëanshme presidentit Thaqi për t'i vazhduar bisedimet me Serbinë. Vetëm është një protagonizëm i zotit Thaqi për të vazhdu bisedimet, nëse prap kjo është e vërtet, dhe ajo që ka është me rëndësishme është që të dihet sakt dhe njërë të qartë procesi dhe temat e bisedimeve para gjithë opinionit. Në Institutin Demokratik të Kosovës thonë se presidenti ka të drejt kushtetuese që të udhëheq politikën e jashtme, por konsiderojnë se më mirë do të ishte sikur presidenti para takimit të bisedonte edhe me subjektet politike. E dim që kjo është një proces shumë i ndjeshëm, edhe e dim që edhe BE-ja ka paralajmëruar për hapjen në një fazë të re të dialogut, ku si duket të kalojnë në nivel presidencial, mirë po është rrugës që presidenti i vendit, para se të shkojnë në Bruxell, fillimisht të takohet dhe të konsultohet me subjektet politike, dhe jo vetëm, pra të ketë konsulta edhe me gjera dhe me qytetarët, në mënyrë që të Republika Kosovës të ketë një pozicion të unifikuar karshi Serbisë në dialogun me Bruxell. Presidentët Thaqi e Vučić janë takuar për herë të parë në cilësinë e shefave të shtetit me tre korrik në Bruxell, kur ishin pajtuar për një fazë të re të dialogut ndërmjet dy shteteve. Të dy presidentët ishin pajtuar edhe për ngritjen e ekipeve të punës, që do të përgatisnin hyrjen e procesit në këtë fazë.